A është Albin Kurti, partneri besueshëm për Bashkinë Ndërkombëtare? Nuk mendoj që ndonjëherë ka pas arsye për të menduar këtë gjë, edhe pse tendenca për me quajtur. Mojmë ti numru do. Tendenca për me quajtur diskutimin ndër aty e di që ka qenë shumë e madhe. Tash sigurt kjo që po flitet në këtë studio sot që kanë filluar veç ndasit në mes të presidentes dhe kryeministrit, nuk do ta ketë të lehtë, do ta ketë të vështirë. M'fal, po na nuk e kemi ndëgjuar kryeministrin që është deklaruar për këtë punë. Madje kemi dëgju zëvendës kryeministren dhe ministren e punëve të jashtme që thot që është keq interpretu se keq kuptu dhe nuk e kemi pas një deklarat tjetër të presidentet që thot ka qenë ashtu si që kam thënë ose ndoshta është keq kuptuar. Po presidentja duhet me dalë si me dëmanë të vetën nëse është keq interpretu dhe jo ministrija punëve të jashtme e cila tash është zyrtarisht e udhëhesh një partijë që ka udhëhesh dhe një dje zonja presidente. Po është tendenca e krejt që ti diskutimi kur thua që ka njës është këndohen dhe se zonja që është në studio thoni është mendimi veti, por kësë është mendimi veti sepse ka ndëgju prej të tjerve. Unë thashë nuk e kemi diskutu absolutisht dhe jam shumë e sinqert. Po, une në bindjen teme, në bindjen teme është qëndrim edhe i partisë, cilën e përfaqëson. Madje edhe besoj që këtë do ta kishit dëgjuar edhe prej. Kemë me dëgjuar ditë të vazhdim, kemë dëgjuar bashkë dhe sigurisht që ta dëgjojmë të njëjtën, sepse unë definitivisht mendoj që kjo është veprim i durr që Kosova duhet ta bëjë në vijim. Pra të mos flas për asociacionin, sepse unë besoj që nëse ne flasim tani në këtë situatë për asociacionin, na duhet me bo hapa konkret thash për me këthy besimin e Bashkisë Ndërkombëtare se është momentumi ma i mirë që na mujna me sanu këtë situatë cilën kemi qenë deri në ditën para 24 këthy besimin, po lenë me nënkuptu që s'kemi qenë njerëz ose partë, ose pale besushme. Si këna mujtë me qenë lartë pale besushme nëse jemi sankcionu. Nëse, po po thamë, përshme. Ama, jemi sankcionu prej Borel dhe Lajçak, cilët vazhdimisht breka në bajtë anë. Në bashkimit të Europian. Jemi sankcionu. Jo, nuk jemi sankcionu prej bashkimit të Europian. Qfar masa kam... Kam votuar 27 vendet antare, më falni. Qyste kanë votu 27 Borel Lajçak? Jo, nuk e kanë votu. Asë njëherë së zhëtjerë. Sankcionet jënë të behes. Në sankcione duhet me dalë. Jo, nuk është letër e Borrellit, është vendimi Komisionit Evropian edhe ka pas pajtim të shtetëve anëtare se unë jam i bindur që Komisioni Evropian dhe institucionet tjera të Bashkimit Evropian pa pajtimin e shteteve anëtare nuk marrin asnjë veprim, sidomos në politikën e jashtme. Borrell përfaqëson politikën e jashtme, po problemi bile në Bashkimin Evropian është vendimarrja. Borrell është pak a shumë një zëdhënës. Se besante që mundesh me e përcaktu reshe që përkot pa drejtësi dhe renishe. Nuk e kena zirë në shefin për politikë të jashme për bashkimit. Po, nuk është vendimi Borrellit, të dhe nëse prezentu dhe që i ti. Po, na kemi zirë me u pjesë e dialogun cilin dëshiroj me u trajtu barabartë. Ajde që po e marim si të mishen. Po e marim si të mishen. Po e na trajtojnë barabartë. Si pojnë në dialog, së nga trajtojnë. Po kërë dosh me përkro Amerikën, ju kini thonë Borrell dhe Lajçaku janë matë mirët. E që ka ndodhe, Albin Kurti? A i ke po deklaratët Albin Kurti? Zonja Kryezi. Që ka ndodhe? Që ka ndodhe, dhe me thonë, vend një aleati strategikë, që ta njëtë nga ka përkro, ju kini thonë këta dy njerëz janë matë mirë. Ta shë dhe këta ditë këqë, që ka pëndodhe? Ta shë... Aleatët tonë, cilë nga kanë përkroa neve në vazhdimësi, vazhdojnë nga përkroa dhe sëtë. Nga kanë qitë sankcione? Nëse, jo, s'nga kanë qitë sankcione. Po, po, asë më dëshkuqë. Jo, s'nga qitë sankcione. Fude, unë e di që s'pëlqenë me të thonë, ki qefë ndështëta me po, që shkom qefë në sankcione nda i shtetit temë, për çka e të folë? Që shla dush ki qefë sankcione me po? Jo, në veç masa, cilat munden me u tërheqë. Pikrish për qështjene e Kosovës. Qëta mujë në vendosë të masa? Qëta mujë? Adin? Më zbani hajgore. Po jo, pësë së pëtëreqen? Adin është e olt. Po pësë së pëtëreqen? Qëka ka të...